Kjer për me marrë migrare, krejt. Për në database të peqet. A një rrëdhemi një garaj? Për në garaj dhe kam. Aha. Dhe më arë të pata. A bëmi që të bërë start edhe të api me një komand tjetër. O në gëmë, kjerë mu është të mbë. E kam, kjerë janë kjetë, kjetë më bëjnë. Për shëndetje, mirë su këtë prapë një stream tjetër, unë jëmë vada edhe pra sëdë. Për më doket që... Yes, update 2.0 për delë. Dupik 0 për del stash edhe para se me dalë në pjehu kalëzë juve dhe sene. Futjani ku e të djemë të bërë start? Okej, okay, t'jehu kalëzë ju këtë sene të pifilimit se qa ka ndodhë në server në update-in e ri edhe që duhet me interesu këtë gja. Si fillim, dhe me thonë, serverin e në ankutën që është me vish me një karakter, bla bla bla, a këni njës me kajt. Kështu që Vada ka vendos me godit, me gjithë Ibrahimin edhe me këta tjertë, me marrë një multi karakter i papar, se këni pas një herë, pi u premtoj. Edhe, e në ankutë dhe i sa të shlonë skriptat nëse vish po... Vendo një pse. Edhe njerëz, multikarakteri funksionon zupa perfekt. Me gjithë skript është i testum, e o nuk ka mundësi serveri më më glitch. Njani muzikën Ibrahimit. E këna këtë loading screen është i roleplayt vjetër. Yeah! Edhe, ta është i këni me pasë që është do këtë serveri. E këna bu njerës me 4 slota. 2 karakterat e pari keni free, kush dhe në karakter 3 është ketë në mënyrë automatike. Heni e bleni vendin tjetër edhe s'ken nevoj më mirë më admina e që keni website-in e bleni me kartele që shtujon edhe ketë sanë tjera VIP edhe tash tjo ka zë krejt. Okej, okay, dhe me thonë për momentin i kom 2 karaktera pishenit në zonën që të që shion. Qështu do këtë, shqip, zgjatë karakterin, mashkull, valdrin, kelmendi, data lindjes, zgjatësia, puna, cash, banka, numër telefonit edhe numër logaris. Këtu tjetër në këna ndryshe, tërnë nëse do me blej për shamë lojë qëta 2 slota mi qelë, e prej qëta blej vend, e prej buy code, ju shtin website e bleni, e merë një kodin, e shkru një kodin qëtu, prana, edhe ju qelë të një vetë automatikisht. Kështu që me neve s'keni punë heq, shkona të valdrin, kelmendi edhe prejkim luaj. Okej, okay, unë për momentin jam qëtu. Edhe, ta shti që kalëzëj, sani 2 qka është update-i my 14 bot për Kosovë. A ju pëlqej multikarakteri mas pari? Okej, okay, po, falem derit, të di që ju pëlqej. Ta shti, sani 2, më rëndësi, qka është indrum, është inventory. Inventory. Inventory njerëz është inventory për menimin të My 40. Pse o My 40 se 0 glitcha. 0 glitcha. E kemi pru sistemin që unë e gijgjes shokit të mujmë jep një pull qëtash. Bam! Edhe jepi me njere. E qka shumë rëndësi njerëz që inventory është shumë i bukur, sa një parë. Sa një dytë ka zënë informacion që ma jepi një vrenç. Ikbre? Sa një dytë që ti ka zënë informacionet shumë të sakta, 100 HP e 0 armor, 80% buka, 85% e ki ujin, dhe me thonë, eqten. Tjetër, qa ka tjetër inventari, është, dhe me thonë, mune me drop sa në tokë, qëtë të ka zonë ID-në tonë, o e kom kamerën, edhe si s'munë një me papi kamerës, qëtë një minut, qëtë e keni ID-në, qëtë e keni cash-in, banken, edhe që ky flamuri poshë nuk e di që ka valoj. Edhe mune me ndrejsh që ishe dhe një. Ta është i tjetër, që amuni me bo është configuration edhe si pas preferences t'juve mundeni për shamull pëtëna me bo kuq krejtve, kuq e bojna, qita qitu, ja bojna kuq edhe këta nëse dojna, pelone qështu me kuq, qështu qa dhe me lonë me kuq. Opacity që mundeni me arrit këto, me aull,
Mundurim ja bo border radios me bo 4 ore se me bo pishen e qushion. Tjetër tekstin mundurim ja ndryshum ja bo dzi. Ket qusht keni qef dhe me thon këta mundurim e bo raf shorum o lak. Qusht keni qef ju si pas preferences e bo një return. Edhe tash tjo ka dhej sanë tjera. Sani tjetër që mundin me vrejt është që e kena ndryshu hudin njerëz. Hudi është një sanë shumë rëndësi që na nevojitë të tëme për me pa një sanë sa ma të bukur. Edhe kena vendos me bukë këtë hudin. Të qesë një të një zërsh tjo ka dhej tash tjo hudin e kirit. Edhe e prek një i njerëz e keni sanën e hudit. Edhe mundin i mi levrit këto ku të keni qef ju për shamu. A ju pëlqen qështu? Qështu që ajo bojna. Okej. Okay. Qështu që e bojna. A pjo pëlqen edhe kar hudi me qi qëtu? Okej, okay. Po su kam pëlqen shpi kar hudi, are pe bojna qështu. Pak ma interesant e bojna. Po që ka që i madhë shumë, pe bojna qështu. Kishë si në Albanian Bloody. Edhe, pe lejzim kërën. Opa, besam shumë falem derit për 100 më këdo. Shumë falem e. S'kom notification më falë, po si kom qitë. Okej, okay. Qështu, është me kilometra, funksionon gjithë shka. Edhe nafta funksionon, me gëqesim dhe me thonë rypin. Vesh që jo bëjmë atë malë, vëse nështë ta nuk ishin i këto sanët. Qërë dhe me thonë rypin, si të prek një gë, veç pak, gë, hejket qitet, hejket qitet, perfekt. Edhe, qështu nga pelojna, une përkëm qef qështu me lonë zakonisht, qëtu që, edhe pelojnë matë malë, qështu. Që kjo sanë mund përpëlqen ma shumë. Edhe qa ka tjetër njerë se këna qitë kushon ku për FPS slash FPS e bëni qëta fix FPS të parën edhe nështë aju bën ma mirë loja, nështë aju nuk e di, amo është nështë aju useful. Për ndryshe, edhe në politikën a ndryshu shumë sene, punë që jënë të njajta, i keni pullat, i keni drutë edhe i keni mining, jënë të njajta krejtë. Qa këna ndryshu tjetër, i këna ndryshu autosalonat njerëz që kjerët rril tash mundën i mi blikë këtu te Pablo dhe me thonë tash ti autosalonat 20fps më bështon Për i me a? Po që be Qërë e kidit 20fps o ka jashtën që kjo fix fps i kështu që mundët mi ushtu o juve ka gja. Okej, okay, tash ti autosaloni është kjo i Pablos njerëz 4K grafik erë edhe VIP-a. Këtë kjerët VIP që ajo në me thonë i gjeni këtu të kjo autosaloni i Pavlos. Qërë e për shambull një Audi S5. Amo, qëka është interesant se këtë senet jonë me stok për shambull të. Qërë e sta? Golf Nishi GTI. Këtë senet jonë me stok për shambull e kjo bëni përse sta hejket stoki. Tani Pablo, si njëri që ka blime pare tjetë të rarë e këtë dealership, shkon aty stokin e vetë e rritë e bë përësit një kërë, amo e blenë maliri ju e u shetë ma shtrajtë. Qërë për shambull golf station këtu e prek një e, ja u qërë këtu direkt edhe apjo pëlqen edhe dealershipin që e këna ndryshu. Bro, qysh me gëm e lidhë rypin bre me bëbohet bre. E keni ju aty me ndryshu me qka dëni, kush dhe me ndryshu sanë si pas preferences e keni të settingsat, key bindings, heni enter, 5M, edhe shtu këtë sanë të serverit mundin me ndryshu me qka dëni mi bo. Qërë seatbelt gë, veq e prek qëta edhe prek bë apet edhe gjithin qatë. Dealership atë jonë qështu, VIP-in mundin me blek kjerët qëtu që në reale, tjera t'i bleni këtu të dealershipi tjetër. Po, dejt bëni pare për atë të sene ju, se tash t'i mo glitcha nuk ka. Po, qa ka tjetër është e rantishita ma e forta në bot që e këna shti, edhe nuk e besoj që mundeni me bona i sen pa lidhje. Kid, unë antishitin e këmë pshi për momentin, deri sa... Të lejsh atë se kom e bojnë shërë plëtsane, shë që mund është me shti. Edhe, a e një gati njerës për update-in e ri asjeni. Ta është përdu me prit piqatit. Tjetër që kënashti të Apple Store, kënashti në gjyra tjera telefona. White phone, green phone, red phone, black phone, edhe gold phone. Edhe që ka tjetër të ashti? Kid, a e të policia vla? Jam të edhe që më banka. Qese, një minutë, si më ka të me provu diqka. Gjit, që të një si mëntori? Manqes 2 e ko emrin. Tash njerëz, RDM nuk ka me pas më në server. Pse s'ka me pas RDM? Se njerëz pa lidhe, që asë në e mushin synin, armë për... leje për armë s'kan me pas.
Tashti një sekund. A ka drug dealer? Po, ka, mund është me shuj drug. Funksionon shumë mirë. Tashti jo të rego edhe qysh me shuj drug. Shumë shpejt kena me ndru ketë drug sistemi. Kena me bo me kultivu barin ju vet. Edhe mundri me shuj të një koqë ashtrajt. Ose me përdur si armare. Kështu që, yes. Tashti jo ka zëm vatë bosi. Pse nuk ka më konë serveri mu RDM. A kanë më konë pullat e këto sanët ma shtrajta. I jo njëherë. Qërë njerëz, hi që të që, e prej kje me vle një armë, së më lenë. Ta ashti, po du më shku me marrë një lejet armës, se po më merët e këmë vynë. Shkajt e policia ashtu. O, zot një pëllëc! Vidjem. Apo vendejt e policia, apo më vynë një lejet armës? Nuk kanë hardu letrat. A dhe më redhët me ma jepë një lejet këtu? Du, s'kem kartela, dhe t'i kemë porasit. He, të se më një lejet armës, t'i ka zhuna që shumë. A kanë me në këtu vetura që i këna pas? Njerëz, kur që s'ka më këtu që a këni pas? A din për një arsye? Se ka pas shumë që të sejra në servera dhe di që tëmë ju kanë shpërnda pare. Edhe për shtë arsye këni pas tëmë kërë të shtrajta. Edhe e di që s'keni punu për tëmë që atësane. Kështu që këna vendos me bo wipe serverin këtë. Vish kërët që e mbli me pare rale këthejen. Ajde, o, shefi policis! O, përdaq! Që kjo? Mi këshur ajdiat. Hare këtë. Ta është njerës, policia kanë me mujtë mi uja plejën e armës. Që vishte bëj vetën policis, vishte ju kalëzoj sa fërt. Ja, hajtë, ma e pëkiti se një ju kalëzoj shë kanë. Të kaluarë në kriminale, si të këshuri? Si të këshuri kiti në mditi të kaluarë në kriminale, të kalëzën ata e plejën mu. Ta është në shtërëngu rënët në polici. Që të njerëz i kanë këto, këta mi marrë lejnë e armëve, me ma japë mu për shamu. Edhe të avokatve. Avokata që më shpejt këna mi shtinë qëtët. Zytë. Hala për ma japë. Që vishë pak, që dëmijë sistem këtë. Që. SPD, mërë, dokument menu. Je, s'ki nevoj, vishë kështu ma japë, kështu për inventarit. Vishë kartjeli na? Po. Se e këna e ka ta me dokument me nu. Qëre? Me qëta dhe me thonë... Me qëta të ashtë njerës, qëre e kom këtë. Qëtë e kom dorë, edhe unë shkoj që ta ashtë ti rafshë rëmë lak. Opa, vish me gjithë dalin në të ashtë. Qiknej ka ka. Jo, qiknej, mirëm. Këtë arë qërë ma që të dyrë? Qëmë, një sekundë. Si bjoj në 5 sova që të moj me vejti. Okej. Edhe policia piran kitë 4 dhe natë mundën mi marrë ato. Që vishtë bona polis të jo kalëzë që shikam. Se gjëmë një police 4. Tash policia kanë këjtë sistem 3 MDT se krejtë sanët matë furë ta kështu që... E bas! Qërë tash ti kanë weapons license e lawyer pass. Dhe me thonë, lawyer pass është për avokata edhe licensë armëve për licensë të armë mi rap njërzve. Amo njëherë me të konfisku, me pasin i dosin polici, problem që e merë një përzdyti. Kështu që... Që më bëste blej një armë? Përshëndetje. Përshëndetje. Atin. Mihin. Përshëndetje, Sokol. Përshëndetje, krejt ven. Tash si e u kalëzit që është më konektu në këtë server, që është me hi, që është më knaqë, kështu që, yes, sonë të peqerim, shtash edhe pak. Qëre? Ta është njerëz, masi e kom këtë lejën e armëve, vi këtu në ammunition edhe më qelen. 18.000 e keni pistolin, 400 e keni plumat, se e një anku këni thonë plumat shumë lirë ki milionerat edhe që. Qëto sa në mundën mi ble, edhe... E keni free, e mërë një të kidi, në polici. Po. Kiti njerë zë ka i pret kolegë të vetë me hi, edhe... Veqa që një vatës pasarë në Paypal edhe... Jo, qërë, adi që shmer një ekej. E bë një slash VIP në loj. Edhe njerëz mundën i këtu me hi aktivizë kodin, vi që shkuni një kod që tu... Për shamu të ashtë ja, për do një kirë. Kiti ke një kirë të tu me pare tjetës rale. Qërë shkjo lambë për shamu, kushtën... Veq pak, që ka ndodhë kështu. Okej.
Që të buton, që të ishe një qmimet e kjerov, dhe me thonë që kjo 15, që të putu fka me ndrejt se s'pu bëj ka update butoni. Kështu që, yes. 15 të që kjo bëshamu BMW M3-sha, 15 euro tjetë dhe s'rolle. Nësë dëni me blik si pare, coinsa, e keni qëtu në altë blik coins edhe i shreni. 10 euro, 25 euro, 50 euro edhe 100 euro. Po nëse blini për shembull 70 euro, e keni 1 euro gratis. Nëse blini 50 euro, 10 euro gratis. Nëse blini 100 euro, 20 euro gratis. Kështu që a ju duhet një vetur, heni këtu. A ju duhet një armë, këtu e keni IKEA njerëz pa me 10 euro tjetës. Pare tjetës reale. Këtu i keni paret, 100.000 dollar 20 euro, 500.000 dollar 50 euro, edhe VIP gjëra. Plate customization, mi blet tabelat e kërët qëfarë dushë i keni 5 euro. Kështu që është kejtën automatike, s'keni nevojnë më merë më admin a heq. Ha? Që me ndru kjerët tabelat? Dëna me shti itemin, së sështë. Ibrahim? A më mdo këtë mund është me admin me nuket. Hinë me F6, të masteri e kishtu dika, change vehicle plate, po. Të kom e Ibrahim në kjerë po jira, këtë transfer. Qati, tashti, krejt e qin e qit, bëda. Ishova, qaja që e thash e bën i sonë të tënë. Krejt e qëni ka një zemër kuqe, edhe ka një flok, nëse dëne mu qelë qërveri stash. Që thash, me një herë. Edhe po të buem, une Ibrahimi, kidi për litë që thash që... Kena mjë stupit. Edhe thash ti një herëz që një janë ku për kire, s'pë mune me vjetë dhe sene. Kire ti mune me vjetë nga për rrugë. Veç e nalë një e prek një fë edhe gjigji. Njerëz, grafikat po mdukën që shtu se këmbu slash FPS në loj. Që shtu i kom zakonisht, ama e këmbu shta fix FPS, me bo dhe shtu 4K, mu do kloja shumë ma fort. I keni dhe farë opcione këtu, qëfarë dhe një, apë dhe në. Ama fix FPS-i, 20 FPS plus me njëherë i keni në start. Okej, po shof flau ka bëllë, te isha të policis. I kom dreq, edhe të ambulancës, edhe të policis, edhe të krejtve, veç keni me hi, mi pravu. Kush dënë që tash mu bo polic për juve, që tash kidi ju ka dhe mi trajnu në polic, edhe mundëni mu bo. E gëmë përdu me marrë pjesë në shtot trajnime me pasë që au ka ndollë. Bëmare vaj. Kështu që, kush dhe mu bo polic, pja u qaj linku në Discord dhe keni qështu https://discord.gg/shqiprp. Qështu e keni linku në Discordit, heni krejt njerëz. Jo, për real live-un e, vishë tashti përbuj në restart serverin e o pëllqoj nga për tënë. Mëse përbuj të dojnë në sekund. Kida, a është ti në anticitën? Jo. Okej, haqë të në. Përpresim kitin dhe i të shtinë anticitën të bën aktivate. Shtinë e gijën atja kitë. Qësh? Shtinë e gijën të anticitën. A, përët. Se dhe lësë më shti. Okej, unë të ashti. Qështu, Discord, pindrej që dësane. Discord. Në kom bada se unë, vësë të cëpët, dhëtë më shti të tjerë kësh. Qa unë e shti një minutë? Hajt, fara të kinët. Okej, që ta është njerëz... Kedë, a je me kartë policisë? Po, jem të mekanikë. Me fëvej, ta është njerëz e keni... Dikuna pjaqet me home, dikuna me fëvejt e normal në skript, amo... Kuna si bën me fëvejt e keni me home për mikshur ID-at e vëpëllis të senet. Hajt, merë një kartë dikush edhe grajt e i sati... Je, qëta? Qush është mëre? Që të ato brabusin Ibrahim? E, që? Je bre këto e kam po njerës të vla. Kar gënën qinë. Kar es nën qinë. Qa e në konë do kira? Nice. Qush e në konë bre kërë? SCSV 850 në do kërë. Jo. Jo. Qush o bre? Qush? Kjo e s'klas brabusi? S5-7 provo? Ja, ja. C, S, V, S, jo. C, V, S, T,
852. Eh, ku po mështin me hi. Qëtë G-Class brabus një brajmë në t'jate në kodin. Pret. I don't know. Qëta është i komi avgjejt njerëz një kërët Ford. Letë nga vëzit Ibrahimi me ta. Edhe puni me, qa ku mështin interesant tjetër njerëz. Qërë. Hadë gra, Ibrahim. Qërë? Qërë, qa ku mështin interesant, dil pikirit. Qërë, ta është i njerëz dhe keni cleaning kit që mundin me blejt e hardware store. Edhe, veç a bëni wash kirit, ju bëhet wash 100%. Edhe GG. Qërë, qërë ta është ndryshimin, uff, hen. Ple, mësip, mësip. Qërë, qërë i bëhet drita për mas kur të bëjt zët kirit ash. Qërë në shto. A e ga, t'jo gjyti. A e më rep. A u dhe i s'kjeri a? Si dhe za e drita që i shkon. O, graj ti, o, trullan. Tu e prit qa drit hala, kesh o vla. Dhe se bishem. Pressing H. Qere ta shkjeri shkon drita për mas. Shko drit kje për madhë, dhe shkër para. I shko e kjo burë, pa hajt. Shnash, në rrë, që që cilë në rrë, ta e fat? Êshtë shumë interesant. I have idea. Try no my sir. Një sekund, njerës vish për shojë në anti-cheaten e dhe në hardware. Provo qëtar, bat. Bo, do të mështi një animacion shpejt për armë. Po hajt se s'ka me bli armë për kush, asë më stani njerë. E bo në rrë, ta e provo qëtar? Mira, hajt, shnash. Tërgaj mapin, van. Qa? E nge bërë shohë zonës. Ibrahimi njerëz dhe ka shti një farë. O, si jam kësi. E futar e vej vejtë së më qenë spital. Po, e këmë ndrejqë. Unë e shti... Kitë s'ka nevoj me prej kësa në anticita? Okej. Dhe nërë t'i gjithë në të ne bërë sërë serverin. Hajt, a ka nevoj të një me bërë start prapa jo? Kur është në gijin në të senin? Ta në bërë start, masë që është jo, duhet në bërë start. Nëse bërë start në minjarë. A për në bërë në shërën e start anti-cheatin a jo? Jo, duhet në bërë start të veri. Okej, del një të bërë një start shpejt. A duhet në shërën, mëse bërë minjarë, prejtë të është gijin. Shtjen e ti? A bërë me lëshu për krejtë një? Okej. Që mos ti majtë gjeshtë të gazëshin? Që e më në taqëj? E vana taqëj. Dyj po mi qëtë, se di cili jo. Me 4, me 4. Tim 2 pika dhe dërëm më të qëtë. I 14 i koka sëllë, okej, me qëta koka. Ketë në privat taqëva. Kemë së bërë, sa të fërë. Okej. Njerëz, stashtë të lëshu serveri, kështu që a e një gati krejt për mu kyq në server, duni mu kënë Discord për me hi. Bën e gati dikush një tekst që lëshu serveri, vish me që, të notify. Gjitë është tina, a këmë është tina e admin tjetër? Jo njëherë. Jo njëherë, bëllina. Okej, qka që ke njerëz, une përshoj serverin stash edhe përbërë start 3, 2, 1, prej që tashit keni drejt me hi, që të e në IP-at mundeni me hi edhe më knaqë si gjithmonë të serverin maj fort i mbot për Kosovë. A e qurë dikush një mesaj që lëshu serverin? Discordin dikush? Që në dosti o Discordin ta qënë. Që të gë Discordi... Qatoj në IP-at mundëni me hi tënë, amë nuk mundëni me hi pa u konë në Discord. Kështu që unë për hi në server. A me hi në staff për polic. Hini tashti të PD për publikun, a zishë shëka një ona.
Dhe më apliku ma sëpare. Kur s'ka apliku, linkun e keni deskart. Ok, po të fkam apliku. Edhe pëse një 2000 veta kanë apliku, se ka këshur kërkosh. Sa s'ne aplikim s'ka. Oh! Ja, niggas came fuck with the song. Ok, pas ka apliku që kërë krone. Ok. A, janë i si këtë logë sa të anti-cheaters në Discord, janë esën. Gjojnat. Për ti baunat qëtash. Ok, serveri u lëshu. Ragi Puruglica. Aldrin Kelmendi. Luaj. Ok. Tash njerëz, serveri u lëshu. Edhe mundoni me hi tënë, se cili prej juve. Veq a kam njës me hi, kështu që... Që vatë blurë, që ka be? Reset qështu, veq të bëj qëta... Linear, 0.8, super. Në regull djena. Tashti. Njerëz. Serberi ulshu. Mund të hyni të gjith. Edhe më knaq. Okej? Okay? E kuptut. U, po, kom ju kalzu o diçka tash. Sistemi teshave ka ndryshu. Se për pak kom haru mi ju kalzu. Tashti teshat keni mi kryu me qitë mënyn këtu. Është shumë interesante. Edhe tashti zbese që kam u glitch mo jo peda, jo që peda, aj peda. Edhe një sen tjetër këna shtu për shemull kush e ka prish ftyrën edhe dhe në mëndru ftyrën ati shka. Vini qëtu të plastic surgery. PMS-i. Të operacionet plastike edhe mundën një të gjithë me... Pedeni. Qëtu e në sistemi teshave të reja. Edhe... Përmi në blet dhe tesha treja, dhe me thonë e keni qështu e prek një qata, e o jau qelë që të menu në këtu, i keni kamerat të ndryshme, unë e përbëjo një outfit për veti qëtu, adim ka pëlqy gjithmonë një outfit që u konë, ok, qështu, jo qështu, një outfit u konë me një setër, shumë ka pëlqy që e setër vishte gjejtash, një sejtër e kaftë të honë. Pësëm pëllëvriti karakterin ve. He, super. Qështë? Edhe pak. Okej, okay, zupa. Vishte gjejta shatë sejtër se më ka me i të pik njerëzë. Shumë e bukurë. Ha! Yes, sa që kjo? 117, okej. Gjiz? Falj. Shpresoj njerë që kam ju përqy serveri. A të tapi gengon. Okej, hajde. E kam. Po, s'ki, ndrysha da. Ibrahimi, se di që avgatë me eksperimentu me qëtë ganga, ma... Mu për veti s'pëm pëlqen hiq. Okej. Kua mëre? Sa kja i dingit? Pra. Hej, si jam të mujt me gjitha. Kjela për mshedi me dhe një sy sënë të përpëllica ju. A vish me aplikime. Paj, varët, në që kanë eksperiencë të mujnë mardhë, nëse s'kanë në që kanë kërpëllicë. E dhe zhuat përgjigjen. Nëse keni eksperiencë, te PD ja krejt. Kore në ndojë shkoni të policia atë, ju për atë kidi. Si jam të mujt me gjithë që të sejtër me kajtë, no, no, no. Edhe që ke e buku, nuk e kiqe.
Kam experience plot server. Ani mirë se vjen valla. Shkoj te PD at plot njeriu aty. Ja, vë tash ti policia s'ka nevojë më me hi aty, jo numra, jo numra, veç e prek. E gjeta pa sharp. E gjeta. Ti ton kam pëlqy. Av. Veç fark. Opa. Qishto, hands. Super. GG. Veç të pati ka vëdu me ndru. A ka të bërda. Edhe që të bëj. Jo, vala zbëj. Bëjnë që të. A vesh a bukur që aty? Glasses t'i ndrojna që të. Që tashti e bojna save, dhe me thonë e bojna save me që të butonin që të, yes. Edhe nësë dëni me rujt për shamu tashti outfiti njerëz, e prekni që të e, apet, edhe bëni save current outfit, jaleni një emër, set, vish pak, jack, setra. Confirm, edhe tashti i keni trujtën për shamu, shkoni të change outfit, i keni trujtëm outfitat e juvë. Kështu që, yes, GG. Edhe... Këto mundur me ndru patikat palidhje. Hajtë se mirëm për qërën farfasejri, o vla. Okej. Ta është ti... Unë e kam kësitarën dhe... Të rrujë qëtu se për më hupë në e ka. Ta është i vada për me një si motorë, edhe për cilët për stantirat me ta... Ibrahim, ka je? Ha? Qërë të dojtë që tash, qërë të antë qita që mundë në bo? Në telefon qëra. Qërë të telefon, mëse për skip. Qërë që i re? Ta altë i tani, të laje mëse qëtë. Mas rraj, bre. Kjetë live është. Qërë për bërë është? Për shëndajtja. Oh, fadi. Qërë për bërë në kjetë? Bre, bre. Po, s'ka një shatë. Kup. Qërë shumë me nuja? Zbën me ditë, më t'ja kalëzë. E gjeta. Kur rëqë? Po të regama më nështim t'in skript. Po, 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 po! Menon kuj që është një e sextendit me hi aty. S'pë di atë bona policë mëre? Qa t'ja më bu policë, a më s'më bu? Hine, hine unë e për hi bongë, si? Jo. Nuk pëllej ka me in servera, se t'u jelën me in servera qa? Po mërë kanë hi. Në të nuk i pjestari i diskori. 13 veta kanë hi. Po të medhë lash këtë qëmë. Krejt po për hëjnë. Keta me hi! Kënë bë? Atin! A e tu i pëllisa atin? Po. Mire. Hadë njerës për hina. Pëllitës ma si për më thunë i tënë. Vesh ma i pi. Po, shkryenin qëta në konzolë. Prekën i fëtejtë e shkryenin qëta në konzolë. Okej. Ku me njëherë këda? Ka?
Admin, kid, you requested screenshot for the play. U trygam a komandën. Tën ditën, komenat qështu. A u a i tribi si e... Ki screenshot ki dhe qaj tjetër është kalzuva. Po. Okej. GG. Nice toasty. Më nëshë më duke të dhe këtë serverë, ta u konë me apo screenshot. Ja me këto së mëmi, tjetër asë jo konë me. Okej, ta është i pëjna me karakterin Ragi për uglica. Faba po, apo vjedhëti, apo... Qështë dhe në? Këka një glitch, tu është të inkreblishtë, së për të... Po? Së për të ka për inventarit. Po e që e përdojrë sa dush, herë. Okej, ndrejshë. A vi me pëllitësën e. Këtë shë ki ID-në? Nëmë. Go to nëmë. A merë në punë, si kadet? Yes! Qka ki dropës të? Që ta shush dhe kur dropë në tokë, qështa qëtë si paketa, përshë? Që grillë qitë. Mega tost. Uneve që pas nga këtë e arën e policisë, kështu që... Mire pas një lunë muzikë që në të zinë. Ibrahimi e ka ngutë. A o Kidi live, jo so Kidi, që live me neve Kidi. 0001-01 baba. Informacione dhe karakteri. Shko kësaj ka. Qaj për mas. U përshkira, kënari përkita? Jo. A po do me të shty? Shty, shty. Po të... Lema kolektën. Oh, ka dalëse. Të ta që lehu për petë. Oh, oh. Nuk kom kolegë me veti kësi fare. Pre që përna shtu i ka shkuj. Hadë, hadë! Me fani në vejtë. Hadë, hadë! Ku përdo, në pëdoll! Me shpak qa dhe telefonit për mënë. O s'po di ku po i kjo burë. Shtym val, shtym pak. O, kthej e për majtë aso burë, kthej e ne. Kjo se kolega më fëtyn, mira. O, va, shtym. U va dhe përma e punën. A? Këllë sytë. Kido, o kido. Hajde të policia, hajde të policia. A në një një pivë që pranë në bërë pëllic? Na të dytë këna orë, këna eksperinë shumë në për qytetit e tjera. Se një me, vetë këmë pëllicë më aspare që e këmë. Hajde. Për të vetë këmë e këta njerë. Hajde. Qëfa grad e konë? Që të bëna oficer. Hej, kid! Pja vëvejtit punë në, së gjë police... Pja e pa këtina... Pas për bëvejtin, hajtë bëllën. Këtina e pa. Okej, unë jam në gjurë të ishtash, po shkoj për marrë tekshat e policis. Edhe pse se kom plan me moj qështu karakterin, po person rëpë mojna. Që të që? Clothing room, work clothes, officer. Që kjo ftyrë, qauti, së kam pëlqenë, si hitmeni.
Shkoj ti marr armë tek çosanët. Okej, okay, unë veç që... i heki qëto. Se i kom pas me admin qitme, kështu që përbojna full reqke. Këtë, henë rati më sara. Që i pas me do pa për e qishtë. Combat pistol, tenishe, qëta, qëtë, ja bet zara qëto. Qështu, i bojna bashk, zero prap, jo për në, tashti i marim avasane tjera, radio na vin qëtu, GPS qëtu, nightstick qëtu, taser qëtu, edhe tre qësi na vin qëtu, nightstand tjetër nuk e ti që na vin për momentin. Radio check. Ti isha ti njëta, po? Po. Kush po don probleme me skuadrën teme? Amo, mujna mi a fillu na qëta është me njerë me detyr? Qyshen të ishtë atë e ka detit? Po, ma e punëm. Kush jetë e? Vitamin jem kallën. Ku je kanë? O, jem kallën në pëllec. Para... Ta shkani ju dy me të kajtër. Shkani me në tjesat. Oke. Sa në qaj u vinë për në bjetes. Heni në radio numër në, edhe në GPS kodin numër në. Edhe shkani inu tash. Ma vota e gjenë pas tranime. Një për njerën e bashkë të dy. Na je për rullet e policis? Po. Kolega, po... Punën, s'na vajep. Qysh? Punën. Po jo, kam jep ka det dyve. Jo, së mbani. S'kene uje, po... Radio check. Radio check. A e ndryshu të isha të kadetit ajo? Po, jo në sitë mija, qështu vish parë, marikën. Të isha të veqe vetë, qa i kia të. I kia të. Ok, mija. Bye. Ti me Gjelbert e kom për një smarët? Po bëjmë kongë këtëm. Kështë, ki po vot ti? Më do këtë po. Po s'po di a kanajt aktiv, se po më do këtë që kësë kënë hisq. Së rënë aktiv, punë më në prapë. Me qënë të dhoma pëjgjës për LSPD. Vesh ti ndrojnë është që që këtikur të ndrojnë se të merë akëm. Ku edhe më varë tyre pasam po. Kolegë, stajë vi shkoj të ndrojnë ftyren. Merë dita. E vjeba që të më tërë. Qërë polici të stanë tirat na për... Ha, ushqim. Dëpë të kom lujtë. Du mi shtira do motora për polici njerëz. Me të bëni... Papi qullo krejt. Po, vodë. A ka kap naj viktima të qita alo këtë datin gjo? Ma fut muqt, asë nuk një shtima e të lesteq. E vërtet. Koleg? You're telling me? E, a mujna nga kadetat me mor këto...
Këtë combat PD? Jo, jo, veç alë ti. Okej. Bas, bre! E vejta mujna me marrë këse, pës... s'ka ka lejush. Ja. O, hajtë bre se ishë një kur të mërë një punë në tesha të kate gjithë. Si të mija atë jo, veç që kjo armër. Bës, jetë u fërë në radio. Ta është dhejtë të sistemohë njerës. Në më të vejtë a kanë hi vetëse. Kështë që mund të futën i të gjithë. Gjigjë, a o gjigja këtu? Qëtu njerës vini për me ndru ftyrën e ju. 5.000 euro kushtën. S'kam pare, ama kam rrugën 3.800. Qëkoj ti marrë dhe pare ti. Qëtë që ato për grafik, vir? Slash FPS. Vit kërë. Ok. Pa këta është karakterit që do të me për dhe urkëtë menu ju atë përgjithsis? Me fëtrajki, me muskullin fëtrajki. Jo, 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 me muskullin fëtrajki kur gjë mos përdojni. E keni muskullin fëgjasht. Me fëtrajki nuk ju punon kur gjë. Drejt kolik. Në zira një 15 mishë. Slash FPS e keni për... Mi avë bo plus 20 FPS, shtu shpejt e shpejt. Ligë, nështë që në kadeta, do mi me ybë në e kërë të vitësire ta, mujna me vazhdu me. Bëni dy kadeta bashkë edhe mërë në një kërë, dheri sa të sistemohemi pak. Si, ku do të më morë ke i rrinë? Jo, asistan dikush që në stacion, aja... Shefi këtë aje në stacion? Vitëm pak. 10 kadrë ose janë mund. Qaj duhet? Nur, njeve dheve. 10 kadrë direktesh. Jo, këtu të parkingu. Unë jam rage për u glica, qëtë du me bo emrin, e zonin. Shkun 5.000 euro, ma kajtje në onën. Ta shkun a ti prej na flok. Kolegi, që pu mlem me mor veturin e kadetit, të të mërë? Po, atjerën e farë mërë, kam Viktorin. Po da? Ta kam me kadetit tjetër. Uehaj, ehaj. Ka du qëki? Edhe të thash ta kam zirë u burë. Jo, është në zero në tjetërin. Allo! Qoj një impound një maj. Sa polic janë ala ide, 6 polic. A për do gënasi me fausa me nga gip? Jo. A e këtë i va temrë në vjetë rëmë? Nga gip fërë në zirë, mos në zërë nga si kolikë, sëpës. So veta kanë me i bongës, atë që përbënë? Se di. Që farë mikro. Përshëndetje. O, përshëndetje. Që mos të parë?
S'ki pare? Jo, vëllai. A dhe me t'ja funda? A ki beveç 250? Pa 300 ka me t'ja. Një shishe uj. Qe? Se i kena rrugat e mdoja na po gjest. E? Po tung do? Tung. Kolega Ragi Poruglica futet në detyr. Fëgjarë, që kjo e menua policis? Kete kja ato tekl të nga kur je me gë. Zdi a ki dikto ajo. Hej kan, hej kan ban polis. Të ka blacklist a ki ja. Ika, ma i me vazhdo se mu kam prish se ma fës. Ha? Ma duke se ma kore. Ban polis, si penzirë në ati. Për i me a? Po, se ka arma ka blacklist. Ka shëndrejqe, vidit mu bërë sa së reveri. Fak, no. Jep jau, jep jau ka një kështu pistol normal, mës jau jep kombat. Jo, ta, a e bërk Black Tiste, su një këta bo kejt përveç Glock, këtë këtu Glock s'kish. Fuck, no. Ok, për e start i të një në mërë në qafë. Jus, më ka bërë tash tash. Ok. Tu i del një me Night Stika, a me stun gone e herë. Tu bësht. Pa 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 pa. Mirë se këtu u bo valla. Nëse dikush i pi kolegve interesu me dalë në patrullin bashk, është tura Gipur Uglica. Dhe sa të shti shërifin, shërif Gjobin posila qëtu me këta polis të rëndëmt, se kur të shtim baba... Përshëndetje. Përshëndetje, kolegë. Që shë ki emrin? Shek. Shek, kërën a dhët me lonë qëtu, a dhët me shti në garajë? Qa sa shti, kolegë? U të... Am ke bu mu white list se... Ja... Nis të qelit t'i eksin e... Ha? Zdi... Qelit vejt më zbët telefon... Aaa, e bu nga telefon... Ose spektet... Që një unë e hangër ban... Për? Për në të gjithës... Fil për bin me kryn më ta... Top resource anti-shuffle... Me një herë po bin me kryn mut njerës të pjanë të qitës. Nisë të një njerës. O, mashallah, mashallah. Njerës a u të ju pëlqy serveri, që shumë drejq, a jo, ta është të putu me ditënë. A bën me ditë tash. Edhe më një washi është Megalux. Shtin ma shumë slotës, a jo? Pa u mush 32-32 me prit edhe 32 njerëz në line, se bëj. Zëtëria, ka mundësi me... Me parku veturën. A ka mundësi me dalë pikerët? Ma vla, ja, më Simburg me fillim. Qaj durët, nalë që ka me të kontrolu, shpejt! Qaj durët, nalë! Kolegë, duhet me arrestu. Arrestu, kolegë. A me arrestu a ju? Vishte kontrolloj këtë qenë. Prit! Prit, bla.
Tash dosti ty. Qërë 1000 euro, zhduhu. Edhe t'kam e di shkam fit si e t'urni sen. Qërë. A përshë kolik ish i cëft, ja pa 1000 euro. Qërë dhe kolik? 1000 euro ja ja pa. Se vardhjove. Pa fukaroj cëft. Ej, qati. Mek, mek. Po ku jeni be? Qe be kolik? Qe? Qati? Jo, qa bo. Qa po bëni bre? Patrollëm ty be qëtu. Qi. Ani mirë be. Kjeta e këtu? Po. A së ndrejsh ato që e me pistole, a? Po bërë sortë së ndrejsh të. Po gëtë vëqin e ti, po të fka me dalë me pistole i të nga përdur. Jo, aja thaj gjomin e kjera të dhe ju bëhët. Po të tjerë besë ju bëhët, po din. A të përdoj me nëzirë pistole në dorë? Të jo, të ty të banë, se të ki këse, të i admin. Ku shumë rëq kjo? Ku shë ty? Përlica, përlica. Unë. Vishë uniforma. Po, që kështë kështë janë kërban për në qitës. Parkoni në vija! E ju këna që atë rujta. Ja ka njës me minë qef policia. Që s'kom pas qef kur për lecë më hon. Jesë njës që ata. A vishë një janë kërban për në qitës a këvalon rënë kjeta, apën me ditë? Janë kërë dhe një. E ka një? E kjo për çka hangar? Qa u bo mërë? Që të rrypin kolegë se në qaf nga mërë. Qështu njerës që të sejrat me kryin mërë. Plup! Dhe qështu po mërë. Plup! Që këtë rejtë... Unë... Në pas përgojnë në sanë. A jemi loj me votë? Po. Hatë që të sejra, kona i sanë, që të sejra. Jepini, për ju presim! Po më vjen shumë keq, pse e një kasht me jo qa, me shti qica në 5M. Bile, ju kësha sugjeru, shti një qica, hini me naj server të shkaut preshëni. Po, ju po kalzoni matë këshi se shkavejlat, po hini në server a shqiptar mi prish. Më vjen keq për juve, edhe për nonat e juve, qfar mund të apë kanë rritë. Kështu që... Yes. Mu ma shumë... Po më dhimët aje popës që e ka shpenzu. Okej. Kështu që njerëz na po patrullojna. E nëse keni qef me lujt me neve, atëhere jeni krejt në server. Qështu në IP-at. Unë e live-in. Për dhe që të këshyra ajo në të e vjetë që të bankë. Ej, din që? Ti, Gjigj! Ajo në të e vjetë bankën ajo? Pa ba. E dhe sa? Sash. Hajtë se për du më nëjë live-in, gutu, vjetëni. Për që kanë të e vjetë bankën që tash pas shara. Po, po. E, mirë. Halo. Halo. Sini altia, mirë. Më në ole më herë. Po, po, në regull dhe tje, pa një mirë, o fukaraj cëft. Po. As nuk një isha, as më shumë e full. Ajde, i fem din. Tun! Okej. Qit me gjernalë s'kena me shtim punë, si kismet. Mas jeshtu ngatë, pëse jo.
A, zotni, qa përna njek? Më falë se... O, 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 o! S'folje në vëllit. Bot, ka punat e... Altia, se SMG jashtë. Okej. E ndrejsh ama se... E, mënë t'i budal? Altia s'ta fut ban. Okej. Ej, kujna vithu budal? Qa e durt nalt me një herë? Me një herë durt nalt se t'shka përderë dhe. Kushu kjo pizzingarët? Kur që kjo a? Që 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 Kolegë, kalëzër e venin. Dhe kështë qërë ma i forë. Ja së më kalëzëve, ja së më kalëzëve, ja eq, ja së du. Pa këma fërë kështë këna. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Kolega, të qërë në të veni pak se... Po më doke që... Koga më rëzit, koleg. Hada, shtire në kërë. Shtire në kërë. Në rëdhe kërën me veti, mërmani kërën me veti. Që, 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 kur ka me shku kërë, ishtar, qëre? Vota për një në mirë. Kërë i këti në zëtë një veç pak, apon me ditë shriki jamin e lëmbi jamin e dërëm. Pa dele rruglica. A dhe t'i këshurim t'ashti në... A për rranë, a s'për rranë. Opa, më falë ka bova. Dhe ishta me t'i këshur gjepat për ID. Oke, cifra bëgolli. T'i këshurim oke rrët. Djepi 500 njerë, qëm 500 njerë djepi. Kolegë, po ashtu kërri vjedhëm edhe Enita që tha me tja 500 euro, korupcion. Push, jo, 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 aj mund tha. Ja, ja. Aj mund tha. Po dërgoj veturën e impound, raporton Hragi për Uglica se kemi një të arrestuar për vjedhët e makines, pa leje edhe për dënë me nga korruptu. Me leje, me leje, rëmë dhe njëllë. Leje. Ski leje t'kire të lodë. Sko gole. E më ga e plenë mja vjedhë dhe në tane këmur leje. Po nisemi për stacion me të dyshuarin në GPK apo në përkolic. Om ke lidhë mërej! Ani t'ar zgjidhim në stacion zëtni, për sigurin tono kjo. Mërej po mërshet bëth atë qëtë. Kërregojen! Se fulla në radio i tranova kolegë zotit vraf. Më sprek kolegë. Selen dyrt për mu, selen, selen. Mshelli, mshelli. E kë qavo? Uaj, kë kë. Lade më në e. Qa? Pu pu pu. Më falë zot njëse. A e një mirë? Po kolegë amë një rafë. Mirë, mirë të shi. A, mësëllën edhe vichë edhe një kruk, hajtë. A, dhe delë shtë. Qy po dalë si zoj. Asë bë me ecë zotëri policë kur jam në pranga. Që t'kapi për krahë, unë e ecë më bashkë. Po du lëvizjet lirë. Ska lëvizjet lirë për të qenë. Qenë dhëtë më vënd të lëllët. Rëf! Ite! Se zëtni përbo është klëshar edhe vetë sa të pash që irë dhe për aeroportit. Pse? A për dënë, që dënë që li për dënë? A është ilegoll jë më konë klëshar, a? Po. A për dënë që li të madhë atë vogëllë? Pas ke klëshar... Madhën, të madhë, të madhë. Të madhë. Okej. Po t'i zgjidhë i durët. E di që nuk i kur gjë ilegolle me veti. Si dhijet, gjejna i zën që të bret. A do me t'ka zvu që aki. Një telefon të bardhë, një lockpick, edhe një ujë edhe një sandwich, a jem korrekt? Të dhiri në nëmë të emës brak. Nare, nare, zëtni, hej, alo. Më falj, s'pas khavoj. Okej, cifra be gulli, une përshkojnë tabletin tem edhe për t'i shkruj t'u sani që ki bo. Qa këmbo, mëre.
Ishte bëj qëta dark theme se na qëroj. Ej, pici ngarë. Qështë pa hajë si snina e shërë. Japi 20.000 euro, edhe... Jo, jo, hec. Diri kolik, rras vdekje, rras vdekje. Shkëm kolik, shkëm kolik. Jo, hec. O kolik, apet po në du më korrotu. Jo, be, jo, aj mu pëm thët gjep. Qka duhet me bu bre këtu? Ah, okej. Tash duhet me bu të report këtu, për shamull. Investigate report, civilian report. Edhe evidenca, nuk ka kur gjë, shkaku që officers involved, person involved dhe ka emrin Cifra Begolli. Cifra Begolli. Edhe këtu tashti, nuk e di as... Valdrin Kelmendi. Close. Civilian report. Vjedhje makine. Gjithë që të ofër ndërtëntari se këna një person e lëndumë që gësë, mund në këshim lëna do. Në qytet me vetur të vjedhur dhe të në të korruptoj policët. Vesh s'ka jo kërën. Okej, përfar. Kolegë, më stel. Qështu qërë, edit report. Zupam. Ta është ti, shkojmë të incidentet këtu. Edhe e bujnë ato cifra ja s'po më ishe edhe tash t'i këqyrim charges pse edhe qa edhe qyrshon ja jep mas hamut nali o zëtni qemi më në dërë diren u Okej. Zotni, e ki një charge Grand Theft Auto që e ki $2500 edhe 10 mujnë burgë. One si polici mirë, po du më ta liru burgin 75%. Shkon 3 mujnë burgë edhe 4000... Jo, jo, 3 mujnë shumë. Një sekundë. Apo dënë, aspo dënë tash. Një muj e gjithë. Nese ty zbrit mujt, qëkon dënimi në 4375. A je i pajtimit? Je. Jo, si jam i pajtimit. Okej. Super. Okej, qështë... Vjedhje makine. I dëshuare leviz me makin të vjedhurë. Officers involved, Valdrin. Kolegë, që shë kjamrin? Jam në kokën time. Kolegë, që shë kjamrin me të shtinë rastë? Klaj ditë cene. Kopje. Që shtu është në ditia policis njerëz? Save. Edhe. Super. Okej, zotni, unë ta është i po të procesoj, ka dalë ka dalë, edhe po ta shkruj dënimin. Qësa pare pa dënimin? 4375. Pa, dënimin mundu në pagu në bank edhe për mësë telefonit. Tani për të qoj në burg, ka dhe mirë. U këtheva nga kokaj me bukër zotri policit të ishe shurdhëmet. Jo, jo, jo! Ka dhe bre! Ditë në mirë. Vazhdojmë kolegë. Qo të ndi shash kikë nga mi mytë këtë policinë. Mësë një sani me ta game. Rangi, përë, glica. Shumë fjallë pari dhe për folje, për lecë, mësë fëllë. Se nuk ljumë kërkur që ashtu. Është serveri jam e rëbëj që a du, okej?
I am the boss. Vota për mërkte? Hëp, hëp, kolegi. Hëp, se të nëzënë aty. A mërët dhe sotë? Nëse për qëllë. Okej. Qa jo bankës dhja po vjellet a jo a... Për qëfarë dhja ta ishin shklevë, sa ma përbora kështë i jo në bankës vetë. Alla i leso bërg një efe. Që të një rrypat. Tre dit, tre muj. One month left. Po shokun tem kështu e procesu o king, nuk është ku procesu njerëz. Is bënëm pak rp për ke shit rp. Shit rp. Ma futi ban antë qita. Për e me a? Jo, jo, një unin qatë për thëtë. Munët me vazhdu me vëzit dikush kolegi. O, Viktor. Qure mëre, dhe kanë më mrejkit burgo. Okej. Shtë uva. Okej. Ka hongë nëjë kush banë, po... Okej. O cifra! Blacklisted, në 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 në... Ja? E kam njën! Po... A më nësh më në tregu për mu... Vesh më në tregu që shme e kitë atë unë, së më kam e të njësë... Po, djedhe a bankës, shuni, shuni, bënë një mjërë! Ta të unë në të i jo në rrasë... Kët vjetër e bankës, kët. Çfarë punon? Çfarë është duke nat? Po. Jan atë pastru bankën. Çu. Me çfarë mjetesh po e pastroni? Çe. Ë? Ose zotni, peçeri vish pak derën kërkoj falje. Unë jam oficer Ragip Huruglica, po do më di çfarë kanë duke mrena përveç pastrimit të bankës. Nalio Ragip, nalio. A po pastroni vetë? A edhe pi pastroni parët? Po po, pe ishte Jena ti numru parët, jena ti pashtu. E në regu, prej që ta shqit, prej që ti sekundi keni punë në polici, ma si pe numru në parët. Okej, për në shumë një qena, o shu, jo, lot. E dhe një herë hanë mut, ti mrena, deshe cullak të rejë, super. Mira, mira pëllet, mira. Që kjo ragip i kishti të rëntë. Ragip gjipa, pe një më të. Ma i të rëntë zonë nësa. A ko mundësi me më një guvesh pa, ko të lavesh. Po të njëngoj. Pasi, sa persona e një brenda? 4. 4. Edhe një peng mars. Një, po mene një peng. 4 veta edhe një peng. 5. Qe. O, Ronaldo. Edhe i shpeci, ja i shpeci. Kështu, zëtri, qa kërkoni që këtë pengu... E, vazhdo mërë. Qa kërkoni që këtë pengu më koni lirë? Pengu që më koni lirë. Të pje dhe një barë ishte. Uff, kolega edhe për drogë. Qa kërkoni që pengu më koni lirë? Pengu që më koni lirë, ne kërkojmë të kalim të lirë pa gjëmba dhe sa ma pak pit. Të kalim të lirë pa gjëmba sa ma pak pit. Kolega, janë nëse e në radio, të ndohë një vjetë e bankës të në Legion edhe... Kërkojmë përfërcimin tënë se e shefi maj furt i mbot për Kosovë. Maj furt. Edhe sa ku i duhen që ju me vazhdu? Kojdi, ki torlak, o torlak! E kreti, bejdi. Së është duke maj njërë jarë për në stage, mune me i dhe... Kolega, hona i kur se në vishë se shkova për nesh. Po, për... Po, për... Ama një kodik se... Vesh në urin e komës. Në zëtë. Dvogole pasi, kolegë. 20.000.
Bof, mirë kolegë. Sen s'ki bof, kolegë, tarë gjithë ma kjebë. Kolegë, kjo nështë e kaja mojë nërë mirë në sakur, mojë nërë mirë i përët. Kod? Ha? Që njërë duni ka thot, më makën rrës, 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 më makën rrës. Bane kamara? Po, për anti-cheat, përët, më në skam. Jo, jo. Këta e këtu? Dobi po. Safe është këllë ridoni, këtë. Alloj, safe është, besoj se bërë nisa. Ok. Edhe sa sekunda ju duen se... Sa se më ka uzurin. Sa sekunda me duen, që e dhe ishë kështu? Qa ka ndohë dhe ti mas, na vishë pak një kërën? Në ka rejo pëllit. Por qka po rejnë? Në bankë. Kërës ka rejnë, cilit, cilit ka rejnë? Kolega vatë që... Që kërë malë të isi të ullu? Ullu veç pak, ullu ngujnë, ullu ngujnë, ullu ngujnë veç pak. Kolega ja moj menë qëtë akuza. Ma ka qitë një mos në kryjë. Vesh të këshyri qëtu, tabelat e kërët, qëra dikush, vesh në sekundë dhe mani. Pule të ka rejnë se nuk e din ku që ka rejnë. A u ka kry o... Se ka pas mos në kry. Okej, vetura po ashtu është e vjedhur, kështu që edhe një ekstra qartë. Zëtni, 10 sekunda i keni medalj pëj bankës. Po stage i kona e djatë. Po. Njënim me regull? Okej. Njënim pika dhe dhe shkën në onën e djatë. Hajdo stage. Po kolliku. Hajdo stage këtë të të. Kolli, hajdo stage. Ogi, gjuj, gjuj. Hostej, hajde kënej, hajde ma shpër. Hajde Sabine, hip Sabine. Raportojnë e në ndjeket vëturës që e ka vjetë banken. Dyshumë për vazhdojnë me shku ka Job Center. Edhe e kanë marrë një djatë. Njëtë majtë. Ndëni mu kysh në GPS, kodje numër ne. Qaj kolegës ishte vanë rrybin? Pa, pa. Merë në një kolegë se rrypi. Për momentet një minal të astrit dhe më të ndjekë një Lamborghini Urus, gjyre zez dhe më të në me pak roz anash. Një sirenat kolegë. Okej, të këshyre. Zëtni, ma mire keni me dalë, me dur në... Ma shpejt me bicikl ta shkaj. Polis. Me bicikl ma shpejt jam. Dërzo, dërzo, rast mu. Jena të dërzu. Jena të dërzu. Okej, dur në. Dil nga vetura. Po, po, të dalim. Dil nga vetura, di fratëm. Po, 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 po. Edhe po më shojnë, a? Po, po. Edhe një gjenoj me ekstra, vetit pja bojnë. Edhe pak mu më durimi, zëtni! Kanë mu gjujtë ta. Djathë është dëvutë. Këta i letëzojnë a kolega, përshë? Opa, rani, oni. A, djathë, cacë. Këtë kolegë se gjujtë. Kanë prishët vetërës. Lemus, mos e le me kap, mos e le me kap. Leve prangose. Vejnë zonë dhe avë? Një, unë i ka dejk. Kolegë më s'ka qëllu fix këtë me veti. Jo, kolegë. Shumë dobet, po as prangam nukës po këpaskëm. Nuk i nevoj për pranga, forëtë sa mos kurim fëzë gjasht. Ku me të mëre? Zdi jo pësheve, kësui? Nuk pëshe. Dik, përvërsime! Mos përmenon edhe që përmenon? Jo, nuk se... U prish kjeri kolege. Ako anë e kush piko... Zgji, prej zgji, Sabile. Mështon në ndjekje, mësë unë në sëtë. Kolega ta bëshën hajgore me rejve. Kone kush pi kolegë ve fix këtë. Ska kër kush fix këtë kolegë. Jo kolegë, shumë keq puna. A ka pasat dhe të armëri? Jo më duket, jo.
Arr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 
O, koleg, o, kadet. Kuku, qam ka bo, zot. Ja, s'ky go. Jo, më zhuj mërë, hej! Më zhuj nësë s'kan zhujt ata! Koleg, o, kjo kolega të zhuj. Do kështë zhujtët jo. Tejzër mërë kom zhujt mërë bodo. Më që në rrotën e pota për mjë është për thyrë që zhujtë në. Nade, koleg, një kërështu. Në të shky me khan. O! Oh! Mi që i kam. O, koleg, mu se dil para a bur. Koleg, e dërëzëm, koleg, e dërëzëm. Qëri nërë, koleg, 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 jenë të zhujtë, jenë të zhujtë. Cover, cover, me cover. Pa du një më kërë majtë, vazhdo në kërë dhe zene. A me i gjujtë, ti kam sy. Hello, Njani. What? Një plion pasha një Allah ma ka jeb. What the fuck? Hey, një. Uno. Dos, tres. Uno ma ka jeb, pa. Ull shu serveri, po. Dhis një ma ka shu dup. Eca. Ibrahimi një okon vram, do këtë. Linku i Discordit dhe discord.gg/shqiprp e kjo në description. Të mërë. Ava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 v
Fă gjasht. Njerëzën e pe kry live në qkash. Falem dirit shumë që nga keni këshur. Peace out. Këtë nga vjallën bankën, nga vrajtën, nga kanë shpurë, thëmve. Që vjallën bankën, me... Ose një letë orë, mështë të këmë njëpë. Ibrahim Zëtëria. Aaaa. Era në pëtë ngurë, dhe. Këtë polisë dadjena. Mëre? Qërë nga këtu, në GPS. Që, të shu qërë. E imë të vim për polisë, pa valla. Po të vijke. Po të vijke. Po ata kundër ne vjen që të sejra të rëmë. Njerëz në bekryt lojvin kush ka qef me in server, su i keni IP atë posht. Hajde luna se bashku knaqem se... Kryto kam lam. Peace out, natën e mirë, shihemi me lojva tjetër me...